Mix and Shake on Air. Unë thojaj që gjithë koha që kemi patur këto ditë na ka bërë të mundur të kontrollojmë dhe të zbulojmë profile Instagrami shumë interesante. Në fakt, një nga profilet që mua më ka rënë shpesh në sy është një travel blogger, një blogger udhëtimesh, është Skerdi Lajdi i Travels. Do thoja unë, e ka dhe ndryshe Albanian Passport. Po pra, kjo vendosja e emrit në fakt Albanian Passport ishte shumë e veçantë. Është super gjetje. Me rreth më shumë se 25,000 ndjekës, Skerdi Lajdi tregon se ku udhëton, është ndan le themi në një farë mënyrë edhe këshilla nga anëti se si duhet udhëtojnë, por ka dhe një feed të kuruar në detaj dhe ne sapo ta përshëndesim do ta pyesim se çfarë filtra shpërdor, se jemi bërë të dyja shumë xheloze. Duam ta dim se s'bën gjë. Përshëndetje Skerdi Lajdi. Mirë se erdhe. Përshëndetje dhe shumë faleminderit për ftesën. Sa herë që jam në banin tuaj, vërejam shumë mirë dhe ju falenderoj shumë dhe ndihem shumë i vlerësuar. Dhe ju kërkoj ndjesë që nuk mund të jem në studio, ama për kushtet e karantinës mjafton që tu jemi në studio. Përpos dëshirës së madhe nuk lejohet më shumë se të veta në studio, ndaj dhe ne i kemi këto lidhje direkte për t'ju patur edhe më pranë në këto ditë, se na duan edhe zërat tuaj. Skerdi, si ka rishon këto ditët për ty, duke llogaritur që ti punon në një kompani të madhe telekomunikacioni dhe aktualisht jemi lidhë punës, shtëpisë, blogut, ka qenë periudhë ngarkuar e vështirë? Të them të drejtë, ka qenë pak periudhë ngarkuar, si thuash, qoftë nga ana morale, qoftë nga ana e punës, qoftë nga, si thuash, dhe nga rrjeta e përditshmërisht. Ime dhe për asyre, sepse, si thuash, kam jetë aktive, nuk më gjenë në shpi, jam të gjithë kohës, ose në thim, ose me dalje, me shok të mi, e vetë një gjë që më mbetë në shpi, është vetë në darka. Po mirë, të pak të... Edhe jam munduar, do më thë që të përshtatëm Jo, do thoja që të paktën këto ditë ke gjetur ndoshta më shumë kohë për veten, nuk keni patur orare më të limituara në punë apo ke qenë njësoj aktiv? Për sa i përket pjesës së punës, kemi qenë me orare të limituara dhe për shkak të situatës që jemi duke kaluar. Normalisht, domethënë, duke mbajtur si thua rregullën, duke respektuar të gjitha rregullat që është vendosur nga autoritetet përkatëse. Dhe për sa i përket si thua pjesës së familjes, ka qenë një benefit shumë i madh sepse ka munduar të, domethënë, jam munduar gjithashtu që të kaloj shumë kohë kualitative me ata, kështu që është një gjë shumë e mirë. Fatmirësisht, unë doja dija në fakt nëse Skerdi ka filluar 2020-ën me ndonjë udhëtim apo ndoshta kishte bërë plane për më vonë gjatë këtij viti. Të them të drejtën, udhëtimin e parë e bëra në Budapest, e bëra në Hungari. Ishte një qytet, domethënë, që më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, kishte pjesën e arkitekturës që ishte shumë bukur. Qëndrova atje, më fali, vetëm për 3 ditë. Besoj se ishin 3 ditë si thua të vlefshme për pjesën e qëndrimit. Doja të ikja në prill në Austri, por ishte fati i mirë që më deshte për pak më vonë. Është shtyrë për pak më vonë, patjetër. Ke patur rezervime biletash për të udhëtuar, sidomos më thua për muajin prill, të cilat janë anulluar dhe ky buxheti është hyrë për një fluturim më vonë? Patjetër, po agjencia e, domethënë, udhëtimit që unë kisha zgjedhur, si thua, domethënë, më dha mundësinë që të bëja pjesën e anullimit edhe lekët e biletave, domethënë, mundet të shtyheshin brenda një viti ose mundet të merre edhe diku tek 125% të shumës që ishte e biletave, si thua. Një zgjedhje e mirë për gjithë ato që kanë dashur të udhëtojnë këtë periudhë e kanë bërë këtë, le themi, booking më herët dhe le themi kjo skema e rimbursimit i ka ndihmuar disi që mos t'i anullojnë udhëtimet, por thjesht i shtyjnë për më vonë. Ti shtyjnë për një moment të ditë, patjetër. Skerdi, a ke një vend që mund ta quash vendin tënd të preferuar nga gjithë vendet që ke vizituar deri më sot? Të them të drejtën, nuk kam shumë vende që i kam shumë preferuar. Domethënë, nëse do të më pyesësh për sa i përket jetës së natës, për sa i përket party dhe qefeve, Mykonos mbetet vendi më perfekt për këtë gjë. Për party. Pra, shu, sepse ti ke të bësh Po, ke për të bërë, domethënë, ke të bësh me njerëz që janë nga e gjithë bota, që janë domethënë nacionalitete shumë të ndryshme, por që ata kanë një gjë të përbashkët. Vetëm të kënaqen, të bëjnë qef edhe të harrojnë stresin e punës apo stresin e familjes për një moment. Për sa i përket anës nga arkitektura,
Roma mbetet Rom. Jam shumë dakord me ty. Edhe ti dashuruar pas Romës. Mirë, Skerdi Light, ka ngelur një destinacion që ti do doje shumë ta vizitoje, po deri tani kanë qenë rrethanat e ndryshme që s'kan lejuar, le të themi dhe buxheti, sepse të gjithë do donin të udhëtonin botën, por le të themi që ai buxheti mujor ndonjëherë përfundon më herët se ç'duhet. Shumë e drejtë. Për sa i përket pjesës së udhëtimeve në për si të thash në përbot, ende nuk e kam ende në plan, si të thuash, e kam si të thash targetin për ta bërë, por momentalisht jam i përqendruar vetëm te Europa. Kam shumë dëshirë të shikoj Pragën dhe e kisha shumë plan, domethënë që ta bëja Pragën bashkë me Austrinë, por që modesta anulloja domethënë gjithë pjesën e udhëtimit. Po për sa i përket, si të thash, vendeve të Azis apo të Amerikës Latine dhe Amerikën e Veriut, të them të drejtën, nuk e kam në plan për momentin. Ndoshta në dëshira shumë e madhe, por po. Mirë, ne të mirë kuptojmë. Unë dua të di gjithashtu nëse ke informacion mbi destinacionet që ne mund kemi më trend post-Covid. Pra do kemi një listë vendesh ku mund të shkojmë sapo e gjithë kjo të përfundojë, nuk është e thënë për pushime vere, qoftë edhe për një fundjavë për të qetësuar nga gjithë kjo situatë. Për sa i përket pjesës së, si thua, playlistës për vitin 2020, si thua, për pushimet, unë mendoj për ne shqiptarë do ishte një si thua, një veprim shumë i mirë që ne pushimet i shpenzonin në Shqipëri. Pra që sepse do të thënë, turizmi shqiptar ka shumë të nevojshme pjesën e marketingut dhe më mirë se ne shqiptarë të gjë nuk mund ta bënte askush do gjë tjetër. Kështu që të shpenzojmë si thua pushimet në Shqipëri, qoftë në jug, qoftë në theth ose në veri të Shqipërisë, është si thua marketingu më i mirë që ne mund t'i bëjmë Shqipërisë. Dhe duhet ta që gjitharët e preferojnë Shqipërinë si destinacion për pushimet e tyre. Mos i futemi të gjitha hallkave e problemeve e tjera, është një mision tjetër që duhet domethënë të flasim për këtë pjesë. Por që për sa i përket pjesës së udhëtimeve, unë mendoj që këtë vit do të jem në Shqipëri. Me gjithë dëshirën e mirë domethënë për të parë vende të tjera, por me fuqin që unë kam për sa i përket ndjeshmërisë që unë kam në Instagram, mendoj që Shqipëria do ketë një nivel tjetër turistik për sa i përket vitit 2021. Fantastike. Dhe shpresoj të jetë kështu. Përgjithësisht shumë e mirë në fakt, duke llogaritur që ne nuk e di mende se deri në çfarë momenti dhe deri në çfarë pike do të shkojë pandemia dhe deri ku do të mund pushojmë, do të kemi mundësi të fluturojmë apo do të kemi mundësi thjesht të lëvizim me transport toksor, deri në momentin që ne nuk e kemi këtë informacion, le të shpresojmë që do të pushojmë në Shqipëri dhe ta promovojmë Shqipërinë tonë të bukur. Skerdi Light, un kam një pyetje tjetër në lidhje me Instagramin tëm dhe mirë organizimin e postimeve. Duke qenë se këto ditë ne nuk është se kemi shumë material, do thoja unë, për të treguar udhëtimet, ti aktualisht nuk po udhëton më. Si e ke zvendosur këtë mungesën e fotove dhe videove? Ke zgjedhur të postosh throwback ashtu si gjithë të tjerët apo ke gjetur mënyra më kreative? Për momentin jam duke postuar të gjithë pjesën e throwbackut, gjithë si thash vendeve që un kam udhëtuar, por shumë njerëz kanë qenë shumë kurioz se kush shihet pas atij Instagrami, kush shihet pas atij telefonit dhe atij personi që bën ato foto. Kështu që un jam munduar, si thash, të hedhë pak foto nga përditshmëria ime, nga qoftë ambienti punës, qoftë nga pjesa e familjes, të kupton domethënë që shikoj se ky personi për shkakun nuk është se ka mundi vetëm tu, thoj, por edhe punoj. Vetëm në shtëpi, vetëm shpenzoj kohën me miqtë dhe mikeshat. Mirë, me qënë se ne jemi tek pjesa Instagramit, unë doja të dija se sa e vështirë është që të kryosh content për Instagramin dhe të ambash feedin njësoj, sepse unë dhe Alma të bëm pak stok në Instagram qëpar dhe pam feedin tënd, që kishte të njëtin filter dhe është me të vërtet fantastike. A është e vështirë për të ambajtur dhe për të kryuar contentin? Është pak e vështirë për ta mbajtur, pra shihet sepse domethënë në momentin që ti shkon tek search buttoni që e ka Instagrami dhe ti e bën scroll down, ti shikon që gjithë njerëzit që thua hedhin foto me veshje, hedhin foto me avion, hedhin foto të vendeve të ndryshëm, domethënë dhe është si thua një njëjta ide, një njëta stil. Ajo që un kam dashur të bëj, nuk është se po bëj diçka kundrejt të tjerëve që nuk e kanë bërë, po jam munduar domethënë që të kem si thua atë stilin tim, qoftë me veshjet e mia, qoftë me vendet domethënë ku unë shkoj, domethënë mundon të përshtatem si thua me pjesën e veshjes, po gjithashtu edhe me pjesën e vendit.
ka të bëj shumë kjo, sepse si thua shkrijon atë profilin e njeriut ose të një blogeri, domethënë që ka stinë të veshur, ka stinë në pjesën e udhëtimeve dhe fotografia dhe editimi është një, si thua, çelësi kryesor për arsye sepse ti jep shumë dimes në momentin që ti je i ndjekur nga shumë persona, domethënë edhe mund të bësh si një role model për persona domethënë që duan nëse pastaj të kenë një Instagram të tyre ose një blog të tyre. Dhe jo të gjithë kanë këtë talentin e editimit fotove. Ne për shembull duam shumë të na tregosh disa sekrete, por këto ndoshta do t'i lëm për një bisedë private njëherë tjetër. Skirdilajt, duke qenë se ke qenë impenjuar këto ditë, unë jam e sigurt që je një ndër ato njerëzit që ke qenë dhe në vijën e parë të luftës, në thonjza që e kanë quajtur këto ditë pa dashur ta përmend fjalën luftë. Do na japësh një përshëndetje dhe një këshill për gjithë ata të rinj që po punojnë, janë treguar të kujdesshëm, kanë respektuar oraret, mbi të gjitha kanë qëndruar në shtëpi duke kujdesur dhe për antarët e familjes. Duke ditur që të gjithë personat që punojnë me klientë kanë tepër shumë të vështirë, pra arsye sepse kemi të bëjmë me një lloj paragjykimi, si ta thuash, me persona që thonë, po shikoj se pse ti ruhesh nga unë, sepse unë nuk e kam marrë e të tjerë e të tjerë. Unë mendoj që duhet i heqim, si ta thuash, dorë nga këto si ta thuash paragjykime të vogla dhe mos kënaqësim për momentin, pra arsye sepse më besoni që do vinë një moment, domethënë që ai si ta thuash pa kënaqësia momentin mund të na sjellë pasojat e tjera më vonë. Duhet të jemi shumë kujdesëm për sa i përket dorashkave, për sa i përket acidit, për sa i përket pjesës më falni të alkoolit, gjithashtu edhe për sa i përket pjesës së masave. Janë mjete domosdoshmërisht shumë të rëndësishme, sidomos për persona që punojnë në front line me qofë me klientët, qofë me moshat e vjetra. Por ajo që unë do si thua të do isha shumë falendërues që mos bësh e shumë klishe kjo pjesë. Një falënderim shumë i madh i shkon të gjithë stafit mjekësor që është në këto momente që punojnë me orare tepër të zgjatura, në momentet që shikoj fotot e tyre me shenjat nëpër fytyrë, te pjesa hundë, te rrafat e syve, po besoni që është një situatë domethënë që të prek dhe nuk di domethënë, ata janë vërtet heronj dhe përpara tyre do ndorzohen. Jo vetëm unë, po kushdo. Të gjithë ne në fakt dhe nuk kemi gjetur, i munduar gjithkohës që t'i falenderojmë dhe t'japim kontributin tonë për t'i bërë të lumtur, edhe pse ata në një farë mënyre jo vetëm që na kanë bërë ne të lumtur, por edhe po janë në frontin e parë të luftës, siç edhe the ti, dhe kontributi i tyre është aq i madh saqë do duhet kohë që ne t'i falenderojmë sa duhet. Skirdilajt, faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit për këshillën tënde. Shumë faleminderit dhe gjithmonë kthajse. Faleminderit shumë dhe shëndet dhe gjithë mirat dhe të jemi shumë kujdeshëm gjithë shqiptarët. Edhe ne të urojmë shumë shëndet dhe mbi gjitha dhe shumë udhtime. Shumë faleminderit. Shpresoj se do shihemi në udhtimin e radhës. Patjetër. Për më shumë. Do përshëndesim.